Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Zbulohet kura me 8 kokra të rëndafilit e egrë për shëndetin e të gjithë organizmi. Të rëndafili egrë ose roza kanina është një ndërbimet medicinale më të çmuara për nga vlerat e forta shëndetësore që ofronë. Shqipëria është një nga vendet e bekuara me këtë superbim. Në këtë video do ju sjellim një recetë mjaft të mirë të trëndafilit të egër për shëndetin tuaj. Kjo recetë trajton disa nga problemet më të dëmshme të organizmit tuaj dhe pa efekte anësore. Rekomandohet që ajo të përdoret për 30 ditë me radhë dhe të ndalet për 2 javë dhe më pas të rifilloj për 30 ditë të tjera. Përgatitja e kësaj recete me trëndafil të egër bëhet në këtë mënyrë. Për përgatitjen e kësaj recete, duhet që të shtypni 8 kokra trëndafilit të egër të freskët, ose t'i thani dhe t'i zjeni në një gjezve me ujë. Masën e zjeni për 15 minuta. Më pas e lini të ftohet dhe përdorni atë të mbëlsuar me pak mjalt. Kjo recet mund të përgatitet për 2 deri në 3 herë gjatë ditës. Kjo recet, si pas ekspertve, ndihmon gjithashtu edhe në lehtësimin e luatjeve të sheqerit. Ekspertët e bimve mjekësore kanë përdorur shpesh trëndafilin e egër për të trajtuar edhe luhatjet e sheqerit. Si pas studimeve dhe cilavu referohemi, etanolit trëndafili e egër shërben si një antioksidant i cili ka veti të mira antiglicemike dhe antidiabetike. Rezultatet e eksperimenteve i bën ekspertët më optimist në përbërësit e trëndafilit e egër dhe vleratve të tyre kundër diabetit, citojnë ekspertët e Healthline. Ndihmon në punën e shëndetit të mirë të zemrës. Trëndafili egër përmirëson shëndetin e zemrës të personat obez. Si pas të dhënave të cilave u referohemi, trëndafili egër ul nivelin e tensionit të gjakut dhe kolesterolit të keq. Si rjedhoj trëndafili egër ul shanset për sëmundjet vaskulare dhe vdekjeve si pasojë këtyre sëmundjeve. Shumë studime janë bërë të njerëzit mbi peshë që kishin nivele të larta të kolesterolit dhe të tensionit të lartë. Dhe u zbuluar për rolin pozitiv dhe superior të trëndafilit të egër në krahasim me ilaçet farmaceutike për këto dy simptoma. Gjithashtu lehtëson edhe problemet të ftohjes. Trëndafili i egër ka përmbajtje të lartë të vitaminës C. Si rjedhoi mund të përdoret si recetë kundër ftohjes dhe për më tepër, trëndafili i egër ndihmon gjakun dhe kockat të jenë më të shëndetshme. Ajo lehtëson edhe problemet e lëkurës. Përdorimi i ekstrakteve të trëndafilit të egër është mjaft i mirë në trajtimin e problemeve të lëkurës. Vajrat e trëndafilit të egër janë tepër terapeutik. Shuaj njollat e lëkurës e hidratojnë atë dhe zbehin gjithashtu shenjat e lëkurës. Trëndafili i egër është një produkt shumë i mirë edhe kundër problemeve të stomakut dhe çrregullimeve të tij. Dhe si një zgjidhje e tillë mund të ofrojë shumë përfitime në shëndetin tuaj. Trëndafili egër mund të përdoret për të trajtuar sëmundjet e stomakut, spazmat, irritimet dhe ulçrat kryesore të tyre, duke u përdorur si një tonik fantastik në dobi të shëndetit tuaj. Ai ka efekte qetësuese në problemet tuaja dhe simptomat e diarrez, të zorve, të fshikëzës urinare dhe infeksioneve të traktit urinar. Trëndafili egër është një produkt shumë i mirë për sistemin imunitar. Ai është një nga elementët që mund të përdoret në mekanizmat mbrojtjes të trupit. Parandalon infeksionet bakteriale dhe virale, lehtëson temperaturën, forcon imunitetin, lodhjen, irritimin, parandalon infeksionet virale dhe tjera, rrit fluksin e qarkullimit të ujit në trup dhe shuan etjen. Si pas ekspertve të Healthline, trëndafili egër është një nga produktet më të mira që mund të konsumohet në formën e qajit dhe t'i vinë në ndihme shëndetit tuaj. Ekspertët kanë të cituar se përfshirja e këtij produkti çdo ditë në dietën tuaj mund të promovojë shëndetin e mirë. Trëndafili i egër përmban lëndë ushqyese të cilat janë të pasura me vitamina C. Kur bëhet fjala për matjen e cilësisë së indeve të trupit, do të gjejmë masën optimale të tyre në dobi të organizmit. Kjo lëndë ushqyese mund të merret shumë edhe nga ushqimet në të cilat bie trëndafili i egër. Kokrat të trëndafilit të egër janë të afta të rregullojnë në një sër problemesh të organizmit, si variqet, inflamacionet e muskujve të tendinave, citon WebMed. Për sa i përket estetikës, trëndafili i egër është veçanërisht i mirë në trajtimin e rrudhave të lëkurës dhe lufton gjithashtu kundër plakjes. Melidyne Plus rekomandon konsumin e tij gjatë gjithë vitit pasi përmban shumë vitaminë C. Gjithashtu, ai përmban më shumë vitaminë C se portokalli, limoni dhe përmban vlerat të larta të fuqisë mjekësore për organizmin tuaj.
Përdorimi i kokrave të trëndafilit qoftë direkt si krem, reçel ose lëngë nëpërmjet ilaçeve ndihmon në trajtimin e problemeve të inflamacioneve në traktin respirator, duke manifestuar kështu me shumë përfitime në dobi të organizmit dhe shëndetit tuaj. Por trëndafili egër mund të shkaktojë edhe alergji të disa njerëz që përfshihen me simptoma të tilla si kruajtje të skuqet, endje dhe probleme të frymëmarrjes. Përveç kësaj, konsumi i tij mund të shkaktojë kapsllëk për shkak të vetive të tij astringente. Sipas Medline Plus, grashtë tazana dhe ato që ushqen fëmijën me gji duhet të shmangin përdorimin e trëndafilit të egër në dietën e tyre. Trëndafili i egër është një nga produktet më të mira ushqyese e cili mund të ofrojë shumë vlera në dobi të organizmit, dhe kështu ekspertët cilësojnë atë si një nga produktet më të pasura në dobi të trupit. Doni të mbushni nevojën tuaj me vitaminën C, mbështetuni të trëndafili egër. Jo të gjithë e dinë se mbledhja e kokrave të trëndafilit egër mund të prodhojë një çaj që forcon sistemin imunitar. Trëndafili egër është një bimë që rritet si shkura dhe vlerat e saj janë të paqëndrueshme për shëndetin. I pasur me antioksidant, trëndafili egër ka vlera të mira dhe në trajtimin e problemeve të ndryshme, siç mund të jenë edhe ato të imunitetit. Trëndafili egër është përdorur për mira vitesh si një nga produktet më të pasura në mbrojtje të organizmit. Gjithashtu, lulet e tij janë të vogla krahasuar me trëndafilin që mbillet edhe për lulen e tij. Me përgatitjen e çajit të trëndafilit të egër keni nevojë për 8 kokra të coptëzuara mirë të frutit, të cilat i hidhni më pas në një enë me ujë dhe i lini që të zjejë për 10 minuta. Më pas i qeni nga zjarri dhe mbuloni atë derisa të arrijë temperaturën e ambientit dhe më pas i shtoni mjaltë dhe konsumoni para çdo vakti. Në mesje trëndafili egër zbulohet se lehtëson dhe gjithashtu edhe dhimbjet e fytit dhe problemeve të sistemit të frymëmarrjes. Tashmë është zbuluar se ka veti të shumta në të gjithë organizmin tuaj, duke nisur që nga pesha, trëndafili egër përmban 40 deri në 50% më shumë vitaminë C se portokalli. Përgatitja e dozave të lëngut ka në gjithashtu shumë përfitime edhe në përgatitjen e tonikëve të veçantë. Ndaj nëse keni probleme në trupin tuaj, lëngu i trëndafilit egër mund të ofrojë shumë përfitime në shëndetin e përgjithshëm. Flavonoidet që gjendet të trëndafili egër parandalojnë në çrregullimet e sistemit nervor në moshën e shtyrë. Përveç kësaj, efektet antiinflamatore të tij ndihmojnë edhe në problemeve kundër sëmundjeve të Alzheimerit. Është një ndihmë shumë e mirë që mund t'i ofroni trupit tuaj ndaj përfshirja e këtij produkti her pas here në dietën tuaj mund të ndihmojë gjithashtu edhe në fuqizimin e shëndetit të përgjithshëm. Trëndafili egër është një nga produktet më të pasura ushqyese që mund të ofrojë vazhdimisht shumë vlera të larta në dobi të organizmit, dhe si një zgjidhje e tillë mund të ofrojë edhe mbrojtjen e shëndetit tuaj. Lulet e thata të trëndafilit të egër janë një nga produktet më të pasura ushqyese në dobi të shëndetit të përgjithshëm. Ndërsa lulet e freskëta përmbajnë vitaminë C, prandaj mund të përdoren në parandalimin dhe trajtimin e problemeve të ftohjes dhe të gripit, si dhe mungesën e vitaminës C. Ndërsa kur thahen ose përpunohen humbasin shumë nga këto veti, ndaj dhe ekspertët sugjerojnë në përdorimin e kësaj bime në kombinim me receta të ndryshme kundër problemeve të diarres, kapsllëkut, gurëve të tëmthit, traktit urinar, sëmundjeve të veshkave, edemës, përdhesit, dhimbjeve të shpinës dhe të këmbës, gjithashtu edhe problemeve të sistemit imunitar. Tek ushqimet me industri të përpunuar, trëndafili egër përdoret si çaj gliko, lëngje si dhe burim natyral i vitaminës C. Gjithashtu ai përdoret si eksofilues edhe kundër problemeve të osteoartritit. Në përgjithësi, studimet sugjerojnë se trëndafili egër është shumë i mirë për njerëzit që vuajnë nga osteoartriti. Shumë studime kanë treguar se përdorimi i këtij produkti të kësaj bime 2 herë në ditë për 3 deri në 4 muaj lehtëson dhimbjet e kockave të njerëzit që vuajnë nga osteoartriti, citojnë ekspertët e Healthline. Gjithashtu ekspertët tregojnë se duhet të tregojeni të kujdesshëm me përdorimin e tij në mënyrë që të mos keni efekte anësore në shëndetin tuaj. Vëmendje: informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësoj në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet të mundshme masat paraprake ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.